Investimet e huaja do t'jen prioriteti i qeverisë në mbledhjen e Këshillit Ekonomik. Shifra prej 1.5 miliard euro për kryeministrin Edi Rama duhet të kaluar dhe vendosur objektiv 4 miliard euro, ai u shprehi gatshëm për mbështetje edhe ndaj biznesit. Reforma zgjedhore do t'jetë prioriteti grupit të punës në kuvendin e Shqipërisë të përbërë nga 3 përfaqësues nga opozita dhe majoranca, 3 antarët e opozitës dhe 3 të majorancës do të bashkëpunojnë për të miratuar ligjet me shumicë të cilësuar. Prokuroria e posaçme ka lëshuar 9 urdhër arreste për ish zyrtar të Bashkisë së Tiranës. Mes tyre janë edhe ish drejtori i UKT Redi Molla dhe ish drejtori i IMT Mari Glenqato, të cilët akuzohen për korrupsion dhe fshehje pasurie për dosjen 5D të denoncuar nga opozita. Ish ministri Ilir Beqaj u mbyll për më shumë se 7 orë në zyrat e prokurorisë së posaçme për të lexuar aktet e çështjes së sterilizimit. Ish ministri nuk pranoi të paguajë tarifën e caktuar për të marrë 700 fashikuj të dosjes për të cilën akuzohet. Ulen me 20% kuota e specializimeve në mjekësi. Universiteti për këtë vit akademik ka miratuar 270 kuota. Në ulje janë edhe kuotat e mbuluara nga Ministria e Shëndetësisë me 27% në krahasim me vitin e shkuar. Presidenti i Rusisë Vladimir Putin paralajmëron se ushtria e tij do të rrëzojë avionët F-16 nëse fluturojnë në hapësirën e Ukrainës. Kreu i Kremlinit deklaron se Rusia nuk do të sulmojë vendet e NATO-s.